Po ç'lidhje ka më porosi po, me gjona. Pyet Tedin tjerë, pyet Tedin. Pa. Ngjo mu tani, unë s'jam i pendum i shtetit, unë jam, më ka, kur më ka marrë shtetin, pyti, kom thonë, s'di asnjë gjo, më kanë ra tre veta nga mrapa, nuk i njoh, s'di të kem, ma, të kem probleme me njeri. Ti, shko pyet Tedin, vlla, se ke aty, të tregon ke policia e shtetit del i pendum ai, e kupton? E Po tregon. një ka forcë, unë e di që ka forcë një, se ka problem emrin tim. Ore është Tedi më ka dalë i pendum i shtetit. O, ore, atë bëj pyetje o fire, atë bëj pyetje, ku e ngija unë, ku e dija unë emrin e sej me Lidon Marku, kur ai te, ai Tedi i kishte tregu që unë kam dhënë unë makinën aty në që të largohen, i kam sjell, i kam bo. Ku i dija unë këto? Ore një ka fol tash, o ke fol ti o Tedi. Ka fol, Tedin pra e kemë, unë po të futu ke policia e shtetit, shife emrin aty i penduar. Si t'ja shoh me emrin, po nxirrë ti emrin ti. Ku Po di me e ke pa? aty me ke policia e shtetit kur e kanë nxjerr, i penduar, bashkëpunëtor me drejtësinë e shtetit, ke Tedin në bër. Unë unë më shumë, unë më shumë nga të gjithë inat e di kë kam e, Tedin kam që më shiti. Vajti, vajti, Ore. se unë unë e bona dhe kështu, unë kur më gjujtja Roni, unë dola aty bona sikur s'kam gjë që ta vazhdoni privatësisht. Ata ata vetë nxorrën videot. Tedi vajti dha emrat atje, u zbraz. E kupton? Edhe kjo është kjo është e gjitha, unë s'di asnjë gjë për ty se kush të ka futur në mes. Ore, unë kam qenë në Shqipëri, unë t'ishta ashtu të visha të kapsha vetë, unë ç'lidhje kam unë me fut njerëzit o vlla. Ngjo mu. Se jam ka thonë që fus njerëz. Unë s'di kush të ka fut ty aty në atë Me rob mes. shtëpisë kam lidhje fare me atë punën tate. që ke Emrin fut tata porosi. s'ta kam përmend fare unë, a kupton, as di fare të jetë përmend për derisa kam qenë unë atje. Se mu veç pyetje më kanë marrë, kom thonë, më kanë ra tre veta nga mrapa, s'di gjë. S'kam Po mirë, se probleme. tash edhe s'ka faj ti ke pjesë ky, vari ka. Ka mundësi ka fol ai Tedi. Or ka ka fol o fire se ka dalë i pendumi drejtësisë bashkëpunëtor. Sa i dha emrin e Elidon Markut. Hajde blok ju shifsha, Kupton? blok, blok, blok. Kjo ishte e gjitha vlla, se unë s- O Aldo, ta shiva motrën Aldo, ta unë shiva ty motrën. unë ty fire s'ta kam përmend emrin as për mirë as për keq, këtë ta kesh nga unë. Për atje. Pastaj Tedi se çka ka fol është punë tjetër. Se di kush e ka postu me ja qifshat motrën, pi pse më dal emrin kërkim mu kot. Pse më qa kajin mu me policinë rëpshime shqiptare. Po me Tedin a ke fol ti o fire? Kam fol, e thot s'kam fol gjë, thot. Po qa më burë si s'ke fol gjë thuj, ti ke nxjerrë Elidon Markun thuj që i ke dhënë makinën më. A do me ta gjetë unë e me ta çun privat atë o fire? A se pja u qi, mo dhe me gjithë Interpol juve pja u qi familjet në pjell, se burri uj, a e di ti se ka dale që ka gjujt ty? A do me ta çu atë? Po, e di se ka dale i çuni. Kush? Ai më që ka gjujt ty. Po ne jashtë i dum njerëzit më, nuk dum njeri mrena më. Mire po thom, a e di që ka dal? Shyqyr Zotit më. A e di mër thom, a e ke marrë vesh? Po, di shumë gjona, unë o fire. Po pra, po nuk është është një gjë kush e di se po pse më nxjerr emrin kërkim mu thom ato polici motorqime, ku i kanë bazat, se thot Tedi ose thot ky, çfarë ka bë porosi, po ku i ke faktet o shokut? Tedi përmend edhe emrin e Samit, valla, ka dhënë lekët Sami, O thoshte. Aldo, ç'a bën vlla? Tedi ma bote mu i ka dhënë lekët Sami me të ra ty. Mirë më, o fire, do vish ti në Tiron, do dal unë, do i them ky s'ka gjë me mu, do jesh i pastër, ç'a ke ti valla? Jo më jo, se s'ma ka i mu, po pse të majmun rajon kotër për këtë punë. Edhe ti s'kishe pse tu bote qefi e zem se më vdek familja fire me tra 3-4 veta më çekiça dhe vdes, a kupton kur gjyn kok. Nuk ishte pse tu bote qefi ty atë ditë që ja boshe, jo për pak i keni boe, e ke parasysh se është Jo, nuk e puna ty, po ti mos di si pjell nëna shoku mes Tiranës. Jam E pidh shoh nonën, si po njerëzit bojnë. se më shet, nuk jam budallan, e, jam pidh nonën, po se më shet tjetër për i cop damote Tedi. Po ma po të shesin njerëzit e, se edhe mu më prem besë. Te Tedi Po, për i shko damote. Po i ke përgjigje o shoku, ku i merr parasysh të gjona, se njerëzit shesin, bojnë. I ke kaq të foli. Igo fire, tryt zoti, respekt. Ai, unë ta hek fare dorë nga TikToku o shoku. Po hek Allah të bëjnë lek në gjë ka puna sa të dush, rriqaj karin ton, bëj shef ty në rëpqima vinë edhe shajnë. Ik mos e bëja ushqi motrat. S'ka qenë kështu këto, s'di pse pidhin në rob janë bë. Gjak ftohti për të besë, nuk më pret do të besë mua, se pres më pres, ja bëj domin unë para rob. Edhe më pret besë po ta pyes se bythën mirë. Si beba, s'ka gjë më plak. Nuk trego trimnia e burrnia, kupton të bë si pjell nona, kupton kur je me dashurën. S'ka në gjë. Unë ja jap kësaj. Ushqimin gojë, kjo ma jep mu. Pse nuk shkon Dubai shijo jetën, po e po si kam qi modën Dubai. Ju tregoni tremnime femra të plak. Vari kajnë, bëni si tip interesant tash, si boleron, gjashtë ma për shkale e mërkara. Se pa feme s'kini jetë o pilla rrofsha, se ke feme të përfunojnë në fund funit. Anive, qa dhe vlla? Jo nuk ka turke. Na ka bo zoti rriskëps. Sa qesh mërzit të shpirt. E ke dorë kërë nga të TikToku, na ka qa kajnë. Qa the o Armando? Shkuj në Whatsapp se më vinë mesazhet. Nga je sot, sot ka mundësi mos me hy fare në live. Mire, atë bëj pyetje, ku e njihja unë, ku e dija unë emrin e sej me Lidon Marku, kur ai te, ai Tedi i kishte tregu që unë kam dhënë unë makinën aty në që të largohen, i kam sjell, i kam bo. Ku i dija unë këto? Ore një ka fol tash, o ke fol ti o Tedi. Ka fol, Tedin pra e kemë, unë po të futu ke policia shtetit, shife emrin aty i penduar. Si t'ja shoh me emrin, po të ti emrin ti. Ku Po e ke aty me ke policia shtetit kur e kanë nxjerr, i penduar, bashkëpunëtor me drejtësinë e shtetit, ke Tedin në bër. Unë, unë më shumë, unë më shumë nga të gjithi natë, di kë kam e, Tedin kam që më shiti. Vajti, vajti, se unë, unë e bona dhe kështu, unë kur më gjujtja Roni, unë dola aty bona sikur s'kam gjë që ta vazhdoni privatësisht. Ata, ata vetë nxorën videot, Tedi vajti dha emrat atje, u zbraz. E kupton? Edhe kjo është kjo është e gjitha, unë s'di asgjë gjë për ty se kush të ka futur në mes. Ore, unë kam qenë në Shqipëri, unë t'ishte ashtu të visha të kapsha vetë, unë ç'lidhje kam unë me fut njerëzit o vlla. Ngjo mu. Se jam ka që fus njerëz. Unë s'di kush të ka fut ty aty në atë mes. Me shtëpi s'kam lidhje fare me atë punën tënde. Emrin tat as ta kam përmend fare unë, a kupton, as di fare të jetë përmend për derisa kam qenë unë atje. Se mu veç pyetje më kanë mori kom thonë më kanë ra tre veta nga mrapa s'di gjë, s'kam probleme. Mirë, edhe s'ka faj ti ke pjesë ky, vari ka, ka mundësi ka fol ai Tedi. Or ka ka fol o fire se ka dalë ish i pendumi drejtësisë bashkëpunëtor, sa i dha emrin e Elidon Markut. Hajde block ju qifsha, block, block, block. Kjo ishte e gjitha vlla, se unë O Aldo, ta qiva motrën Aldo, ta qiva motrën. Unë ty fire s'ta kam përmend emrin as për mirë as për keq, këtë ta kesh nga unë. Për atje. Pastaj Tedi se ça ka fol është punë tjetër. Se di kush e ka postu me ja qifshat motrën, pse më dal emri kërkim mu kot. Pse më qa kaj mu me policinë rëpqime shqiptare. Po me Tedin a ke fol ti o fire? Kam fol, e thot s'kam fol gjë, thot. Po qa më, burr si s'ke fol gjë, thuj, ti ke nxjerrë Elidon Markun, thuj që i ke dhënë makinën më. A do me ta gjetë unë e me ta.